Bismillah, Allahu të përgëzon me fjalët: "Unë i përgjigjem lutjes së atij që lutet, uxhibu da'wat ad-da'i idha da'an." Pra, Allahu është ai i cili i përgjigjet lutjes kur ai më lutet. Çka do thot kjo? Kjo do thot se asnjë dua nuk humbet. Asnjë, bre. Asnjë, o Allah, nuk shkon dam. Edhe kur përgjigja vonon. Edhe kur forma nuk është ajo që ti prisje. Ndonjëherë Allahu ta jep atë që kërkon. Ndonjëherë ta vonon për të të mbrojtur. Ndonjëherë ta zavendëson me diçka ma të mirë. Por, kurrë nuk të injoron Allahu. Mos mendo se duhet të flasësh bukur që Allahu të të dëgjoj. Mos mendo se duhesh të jesh i përsosur. Jo. Mjafton zemra. Mjafton sinqeriteti. Mjafton një thirrje e thyer. O Allah, kam nevojë për ty.